Zoti Boçi, çfarë do ndodh në datën 7 korik? Dhe përveç 7 korikut, çfarë do ndodh në 8 dhe në vazhdim? Data 7 është projektuar si data zhvillimit të protestës qytetare dhe specifika e saj që ndron këtu. Pavarësisht se ka pasur një vendim Partisë Demokratike, ky vendim s'mund të ishte i tillë pa qenë në bashkëpunim dhe me atë që konsiderohet shoqëria civile, që tek e fundit janë pasqyrë interesave dhe shqetësimeve të vetë shoqërisë të qytetarit. Dhe në dallim nga protestat e tjera, pasi në Shqipëri kemi parë shumë protesta, pikërisht këtu është edhe specifika, ka qenë një protest tashmë e kërkuar në format ndryshme nga qytetarët, ka pasur tendenca, siç e thatë ju, për vetë organizim, në momente kulmore ka pasur dhe sukses të pjesëshëm, por sigurisht pa një mbështetje dhe suport politik, protestat gjithmonë kanë afër dështimin për shkak se kauza qytetare nuk shndrohet në kauzë politike. Dhe kjo është e rëndësishme që një çështje qytetare, shqetësim, problem të kthehet në problem politik, sepse futja në themi hullin e politikës krijon mundësinë e zgjidhjes politike. Sado që e mallkojmë shumë politikën ne, dhe vërtet ka vend për ta mallkuar dhe për ta shar, zgjidhjet në çdo rast të një shoqërie, të një vendi, të një shteti kalojnë nëpërmjet politikës. Dhe më thon, shoqëria civile ju thoni ka nevojë për mbështetjen e politikës. Nga ana tjetër ka njerëz që mendojnë që në momentin që politika i bashkëngjitet interesit qytetar, atëherë ajo nuk është më një protestë e vërtetë, sepse nuk do të ketë vetëm interesin qytetar, jo, por do të ketë interesat politike. Politika dhe është shkalla më e lartë e shprehjes interesit qytetar dhe mos bëjmë gabime. Ai që është në opozitë do të vinë në pushtet. Mos bëjmë gabime teorike, sepse interesi qytetar është interesi primar i politikës, por që merr formë konkrete. E di që ka opinione, po janë opinione diversive, sepse shpreha një proteste, shpreha një shqetësimi nëpërmjet një proteste qytetare, është e kufizuar në kohë, e kufizuar në thirrje, e kufizuar në qëndrueshmëri, për shkak se ka edhe përbërje heterogjene dhe nuk ka një kolon ku ata të mbahen për të kaluar tek zgjidhja. Se nuk është çështja vetëm të shfryesh dhe të dalësh, të nxjerrësh mlefin dhe të keqen.